Rikthehemi të flasim për situatën e zjarreve në vend, do të shkojmë sërish drejt për drejt me gazetaren Dorina Muhaj. Dorina, aktualisht ku ndodhesh, në të cilën zonje e pozicionuar? Momentalisht ndodhemi shumë pranë në fshatit Kardikaq, bashkia Pinisha, Cyku, dhe situata është mjaft problematike. Si që shikni, zjarret vazhdojnë të jenë të përhapura, vatrat shumë të zjarret të përhapura gjithandej. Mund temi se jemi dhe shumë pranë zonës, më falni, të syrit të kaltër, aty ku janë përqendruar edhe forcat të shumta zjarr fikse dhe ushtria, të cilat bëjnë mundur, le të themi, monitorimin apo edhe mbajtje në kontrol të këtyre plagëve, të cilat janë vërtet të rrezikshme të favorizuara nga era që ndodhet, që ka në këto momente dhe temperaturat e larta. Pra, si që thash, ne kemi mundur të kemi dhe një komunikim sa i përket shefit apo drejtorit të zjarfikses Delvinës, i cili ka thënë se që prej mesditës së djeshme zjarri ka ardhur nga fshati i Prashtanit dhe më pas ka marrë gjithë pllajin e malit duke kaluar në Muzin, duke djegur qindra hektar kullota, pyje dhe më pas ka kaluar drejt fshatit Kardikaq, bashkia Delvin, aty ku është edhe situata më problematike. Është një fshat i vogël me pak banor, por që rrezikon që banesat e tyre të përfshihen nga plakët. Plakë të cilat, vatra zjarri të cilat nga momenti në moment ato bëhen mjaft të rrezikshme. Ndaj edhe në çdo pjesë, në çdo segment të rrugës së vjetër e cila të shonë për në Delvin, ka ekipe zjarfikës dhe ushtria. Dorina, unë do të ftoja të ndiqnim edhe deklaratën e shefit të zjarfikës dhe më pas kthehemi sërish bashkë në bisedë. Zjarri po futet në fshatin në Kardikaq. Aty janë tani të mbledhura të gjitha forcat zjarfikse përmes TPL, Gjirokastër, Sarandë, Elvin, Finiqi, Konispoli, ushtria dhe një helikopter i cili ka ikur për momentin për furnizim dhe po po presim të rikthehet. Situata në fshatin Kardikaq është vërtet e vështirë, thjesht po mundojmë që të shtojmë shtëpitë. Nga ka ardhur zjarri? Erdhi direkt nga Frashtani, i cili u ndez dje mëngjes, mbërtheu malin komplet Muzinës dhe vazhdoi sipas erës. Pas era po e ndihmon realisht. Këtu ka banor, domethënë, fshati Kardikaq është fshati banuar. Sa banor ka fshati? Fshati, domethënë, po të kemi parasysh edhe kohën që njerëzit kanë ikur në emigrim, ka pak banor, por janë të moshuar. Janë të moshuar. Dhe që kanë vërtet nevojë për përndimin tonë. Dorina, ne dëgjuam edhe deklaratën e shefit të zjarfikses, ku tha se në këtë fshat ka edhe disa banor aty që banojnë, por që janë kryesisht moshe vjetër, apo jo? Po, në fakt në fshatin Kardikaq, ashtu siç e thash pak më parë, është një fshat i vogël i banuar, është një fshat i vogël por i banuar nga pjesa me madhe, mosha e tretë, pasi pjesa tjetër është ka emigruar. Ndërkohë që banorët janë aty, kanë dalë nga shtëpitë sigurisht me ndihmën edhe të ushtrisë, por edhe të forcave zjarfikse për të mbajtur në kontroll, le të themi, një situatë e cila nga momenti në moment mund të përkeqësohet. Ashtu siç e thash pak më parë, segmenti që ne ndodhemi është drejt fshatit Kardikaq, një segment ku ka pothuajse në të gjithë perimetrin ka forca të shumta zjarfikse dhe forcat e ushtrisë, të cilët bëjnë të mundur mbajtje në kontroll. Pasi themi se është e rrezikshme, duke qenë se pjesa ku ne ndodhemi shumë pak më larg se këtej, ndodhet edhe syri i katërt, pra një atraksion i cili ka pyje dhe është një atraksion turistik mjaft i frekuentuar. E qartë, unë Dorina edhe nga pamjet e drejt për drejt, a shoh që ti ndodhesh në një zonë, shoh shtollunga, tymi, edhe të favorizuara nga era? Po, në fakt, shtullungat shumë të tymi dhe zjarin në të njëtën kohë, të cilat momentalisht në këtë vënd që unë pëndodhem, vetëm para 3 minutave këtu ka qenë një vatë zjarin mjaft e madhe, të cilët zjarfikset me njerë bënd mundur që ta shuanin atë, pasi duke qenë se është edhe rruga e vjetër që të shonë për në Delvin, mund të rezikonte që të shkonte për në pjesën tjetër, pra të malit të rrugës, aty ku ndodhen edhe pyet e syrit të kaltër. Vjojnë aktualisht punën forca zjarfikse, Dorina, në atë zonë ku ti ndodhesh?
pa tjetër që prej mesditës së djeshme, forcat të shumta zjarfikse të qarkut të Gjirokastrës, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme rreth orës 22 në qapën e Muzinës janë bashkuar përveç zjarfikseve të qarkut të Gjirokastrës edhe zjarfikset të qarkut të Vlorës, pra Saranda, Delvina, Finiqi, të cilët janë në teren që prej mesditës së djeshme mund themi dhe e kanë sigurisht që kanë lodhjen e tyre dhe është tetë e vështirë. Shohim një situatë dhe zjarfikës të cilët janë në përpjekje për të shuar këto vatra zjarresh të cilat nga momenti në moment janë shumë të vështira. E shoh Dorina që është një situatë problematike, kjo edhe për shkak të tymit. Mirë Dorina, unë të falenderoj për momentin. Ndërkohë ashtu siç bëri media dhe gazetarja Dorina Muhaj, përkesohet situata me zjarret pikërisht në fshatin Kardikaq, kjo për shkak edhe të favorizuara nga era forca të shumta zjarfikse efektiv të forcave të armatosura ndodhen në terren për të vënë në kontroll flakët e zjarrit, të cilat po përhapen edhe në afërsi të syrit të kaltër. Mirë, ne do të ndalemi në të tjera zhvillime pasi që ndërkohë jemi pikërisht pra me pamjet e drejt për drejta live nga qafa e Muzinës, pikërisht zona fshati Kardikaq, aty ku ka vatra të theksuara zjarri, forcat zjarfikse efektiv të forcave të armatosura ndodhen në teren, një fshat që është i banuar me popullsi kryesisht të vjetër, pra janë pak banor të zonës për shkak se pjesa më e madhe kanë emigruar jashtë vendit, ndërkohë që situata problematike është që prej mbrëmjes së djeshme dhe flakët po përhapen edhe në afërsi të syrit të kaltër. Pas siglës, ndalemi në të tjera zhvillime.